Amortizimi në këto segmente nuk është vetëm shqetësim për drejtuesit automjeteve, por shpeshherë edhe burim rreziku, sepse duhet të devijojnë në korsinë tjetër. Këto pamje përkasi rrugës kryesore në komunën e Parisit. Ditët e fundit në këtë segment, banorët dhe drejtuesit e automjeteve janë gjetur përpara kësaj situate. Po e njëjti problem është në kryqëzimin e porcelanit dhe unazës. Këtë i kryqëzimit të ngushtë i është shtuar edhe një kanal në mes të rrugës. Në kinosudi gjen amortizim rrugë dhe gropa. Në rrugën Endri Keko, e cila nuk ka shumë që ka përfunduar ndërtimi, sot na ofrohet kjo panoramë. Por nuk janë vetëm rrugët dytësore e kaq problematike. Mbasi e pazakont për një kryeqytet europian, në Tiranë, bulevardin Gjergj Fishta, gropat janë një pengesë serioze. Këto pamje në afër institucioneve kryesore, në zonën më të populluar të Tiranës dhe afër një qendre biznesi. A duhet të presim rikonstruksion të rrugëve kur vinë zgjedhjet lokale? Ju drejtuam Bashkisë Tiranës për këtë problematik dhe ky institucion tha për Ora News se për shkak të bllokimit të buxhetit deri në zhbllokimin e tij me vendim gjykate në 2014, nuk u mundësua ndërhyrja për mirëmbajtjen e rrugëve në kryeqytet. Kjo situatë është pasojë e sjelljes së papërgjeshme dhe kundër interesave të qytetarëve të kryeministrit Rama. Aktualisht, Bashkia ka gati ndërhyrjen për mirëmbajtjen e rrugëve dhe do të nisë më njëherë nga puna sapo situata meteorologjike të përmirësohet, pasi rreshtet e shiut e bëjnë të pamundur punën për asfaltimin e rrugëve të dëmtuara. Pjesa më e madhe e rrugëve të vëzhguara nga televizioni juaj janë pjesë e projektit të bashkisë për ndërtimin e tyre për shkak të amortizimit të tyre. Por ky proces vjen të mbetet i bllokuar me urdhër politik nga kryeministri Rama. Në shumë raste kur është ndërhyrë për mirëmbajtje, punonjësit e bashkisë janë shoqëruar në komisariate, për të cilët nga ana jon janë bërë disa kallëzime penale.